Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se takohemi në argument. Viti 2018 vlerësohet si një vit i kthesës, një vit historik për të gjitha shtetet e Ballkanit, në të cilët parashikohet që të zgjidhen shumë çështje të hapura mes vendeve në Ballkan dhe me theks, vit historik për Maqedoninë për zhbllokimin e proceseve eurointegruese. Por sa janë reale pritshmëritë e qeverisë për antarësimin e vendit në NATO në samitin e qershorit të 2018-ës dhe a do t'i hiqet rekomandimi i kushtëzuar Maqedonisë për të filluar bisedimet për antarësim në Bashkimin Evropian. Janë këto çështje të cilat duhet të diskutohen sepse janë të gërshetuara dëshëm ne apo jo me reformat brenda për brenda në Maqedoni, të cilët janë të sugjeruara, të rekomanduara nga Bashkësia Ndërkombëtare në për raportet të cilët i ka dorëzuar ajo për situatën në Maqedoni ndër vite, me theks raportin e Pribes, ku parashikohen një sër reformash në drejtësi. Të kemi një gjyqësor të drejtë i cili ndan drejtësinë dhe jo pa drejtësinë, transparencë dhe luftën kundër korrupsionit, pra transparencën e institucioneve dhe luftën kundër korrupsionit, por dhe një qasje konstruktive të opozitës. Por tani dilema është se si do të pozicionohet apo cila do jetë pozita e opozitës në këto momente pas ngjarjeve të fundit me arrestimin e 36 personave për ngjarjet e 27 prillit, përfshi këtu dhe 6 deputet të VMRO DPMNE-s. Mysafir të misonte, panelist pra në studio me të cilët do të diskutojmë për këto çështje, janë Albert Musliu, analist politik. Mirëmbrëma zoti Albert. Është profesori universitar Ulber Sela. Mirëmbrëma zoti Sela, mirë se erdhët në argument. Dhe analisti i nderuari Agim Jonos. Mirëmbrëma zoti Jonos. Mirë se erdhët në argument. Zoti Sela, ka shumë ngjarje të cilët kanë karakterizuar ditën e sotme, është fillimi i mbas shumë viteve i bisedimeve për çështjen e emrit, pra për tentimin e faktorit ndërkombëtar që t'i ulë sërish të dyja palët që janë në kontest për të zgjidhur një çështje e cila është ndër vite, le të themi që bllokon proceset integruese në Maqedoni, për këto do të flasim pak më vonë në këtë argument, por do desha të përqendrohem pak dhe te vizita e kryeministrit Zaev në Kosovë për herë të parë, një kryeministër i Maqedonisë viziton Kosovën. Vlerësimet e juaja fillimisht për këtë vizitë, si e shikoni ju këtë vizitë? Normalisht që vizita e kryeministrit Zaev është një hap i qelluar, në moment të duhur, sepse ka disa çështje të cilat duhet diskutohen mes dy shteteve. Dhe unë besoj që tashmë qeveria aktuale dhe kryeministri e ka marrë të qartë që krahas reformave të mbrendshme që duhet të bëjë, duket që të zgjidh edhe problemet e cilat janë në kuadër të politikës rajonale. Dhe tash pas vizitave shumëta që i bëri Serbisë, Bullgarisë, Shqipërisë, dhe tashmë këtë vit për përmbyllë edhe me vizitën në Kosovë. Dhe kjo të regon qartë që qeveria aktuale ka vullnet dhe ka shpresë që të ketë marrëdhënie ndërfqinësore me fqinët, që është një ndër shtyllat kyçe për vendet e cilat dëshirojnë të bëhen pjesë e strukturave euroatlantike. Dhe besoj që sot në Prishtinë janë diskutuar shumë çështje, të cilat tangojnë nga të dy anët palët, çështjet politike, ekonomike, kulturore e kështu me radhë. Dhe vizitat e tillë janë të mirëpritura. Besoj që edhe nga pala kosovare, besoj që vitin e ardhshëm do të kemi edhe kryeministrin e Kosovës. Ka ftesë homologu, domethënë kryeministri i Kosovës. Me siguri do të ndodhë ajo, kështu që fillon një erë e re. Duke marrë parasysh që shqiptarët janë pjesë përbërëse këtu në Republikën e Maqedonisë dhe normalisht që ndikimi shqiptar është shumë i madh. Vetëm këtu në Maqedoni, po edhe në rajon. Dhe prandaj të gjithë së bashku besoj që mund t'ja dalim të gjithë sfidat e cilat i kemi të gjithë përpara si popull, qoftë shqiptar, maqedonë, serb, bosnjak, malazi dhe kështu me radhë, sepse qëllimi strategjik i gati të gjithë shteteve është i njëjtë, qëllimi euroatlantik. Dhe kjo normalisht që nëse ne bashkarisht zgjidhim problemet e mbrendshme në mes nesh, e mande hapet rruga që sa më shpejt ta përshpejtojmë procesin e agjendës që na ka vënë përpara Bashkimi Evropian dhe shtetet e cilat ende nuk janë në NATO, si Maqedonia, Bosnia dhe Kosova, dhe Serbia, të cilat duhet ta kenë. Këto marrëveshje, këto vizita për përmirësimin e marrëdhënieve me fqinjet që besa shumë kohë ka munguar, vjen si rezultati vetëdijsimit
të elitës politike në Maqedoni, apo si rezultati një presioni ndërkombëtar, sepse një prej kushteve për zhbukimin e proceseve është pikrisht edhe fshimësia e mirë? Po, presioni ka qenë edhe më herët, besoj, por ajo që shifet është vullneti i mbrendshëm politik, sidomos te pala maqedonase. Ne e kemi pa vitet e kaluara se si shkonin punën, kishim një populizëm dhe një nacionalizëm për të pruar nga liderët politik, dhe kjo qonte më tepër në ndarje sesa në bashkim. E si do mos me fqinë, që shpesh e provokoheshin fqinët e Maqenis nga liderët politik, u dhe heqës. Dhe kryeministri aktual, dhe më thonë, ka marrë një rrugë tjetër, ka apë një perspektiv të re, që rruga që drejtë më tani e ka bërë, si do mos vitet fundë Maqenia, ka qënë rrugë e ka buar, sepse nëse i ke kundrështar fqinët, atër normalisht që izalohesh dhe nuk i ke dyrë të hapura, dhe të kalojsh njërë që të arish një Europë, dhe të edhe kjo rrugë e zgjedhur nga qeveria aktuale, besoj që do i të kaloj këto, themi, batica e zbatica që ka pas në shqime, që më ndej që drejt përse drejti me Bruxellin dhe me NATO-n. Dhe shpresoj dhe besoj që kjo do të konkretizohet, si qatë e ju më herë që viti 2018, është një vit historik për Maqenin, ka një shans që për herë të dytë i ofrohet Maqenis, dhe këtë shans duhet të shqyzojnë, qoftë ato dhe cjetë janë në pushtet, po qoftë edhe opozita, sepse është edhe interesi opozitës, sepse interesi përgjishëm është interesi qëtarët, maqenisë të cilët, da thënë, dheri më tani nuk janë pa shumë këto interesa, dhe të gjithë qëtarët presin që ne kemi patë në anketat, Berti ka dhe, më thënë, bënë shpesherë anketin e patë që qëtarët duan bënë pjesë e familjes europiane dhe NATO, dhe që përveç marveshjeve në shumë sfera, janë nënshkruar gati 19 marveshje, por ajo që duhet vequar kësaj radhe është deklarata e Zotit Zaev nga Prishtina, që është pothuaj se identike me ato që e dha këtu, për rastin e Kumanovës. Kërkohet hetim ndërkombëtar për rastin e Kumanovës. Dhe a nënkupton kjo që qeveria aktuale po i përmbys të gjitha teorit konspirative të cilat i ndërtoj ndër vite vëmëro do pëmëneja se Maqedonia gjithmonë është rezikuar nga dikush, e themi edhe nga shqiptarët jashta teritorit Maqedonis, po edhe nga shqiptarët brenda, po edhe nga Maqedonasit të cilat nuk janë të një mendimi si kur vëmëro do pëmëneja, dhe a do t'ja arri qëlimit deri aty ku pretendon kjo qeveri që t'ja arri, të zbardhi të gjitha rastet të cilat mendohet se janë politikisht të montuara, por dhe një hetim ndërkombëtar edhe për rastin e Kumanovës. Kështë dhe të bëndi se distinkcione. Mardhanja Shqiptaro-Macedone ka një historiat pak ma gjatë, edhe mundet ndërkohën gjatë gjithë procesit prej viteve në dhe i të ndërri tani prej panvarsimit, me dashje ose pa dashje, mundet edhe afërsia e politikës Shqiptare në Maqedoni, me shtetet Shqiptare, fillimisht me Shqiprin, pas edhe me Kosovën, e ka vëndu, si thush, marveshtet bilaterali ka vëndu në përmjet një ure të brendshme, në përmjet subjekte e politike shqiptare, pra ndi ndodhë që pas një dekadet pavarësimit Kosovës, deklarimit pavarësis, kemi vizit një kryeministit Maqedonisë, që një të parë. Në përdo njën këto paradokse, kjo është pak e lidur edhe me një teori e strategi që në imponuje dhe Gligorovi vitet dhe në dhejta të ekuidistancës. Ekuidistancë është gjë e mirë, po për shtetet cilët i kanë marrëdhëniet njëjta me gjithë shtetet, po edhe strukturën e mbrenshme e kanë homogene. Në më thënë, për euro integrimet është më rëndësi marrëdhëniet e mire fëqinsore, që është me Bugarin, me Greqin, si antaret NATO-s, Unionit Evropian, me Serbin, si një shtet relevant regional, por me Kosovën e Shqiprin, ato e në matë veçanta, se ato nuk i hapin vetëm dyrë të integrimeve euroatlantike, po kanë ndikim drejt për drejt e stabilitetin e mbrenshme, e homogenitetin e mbrenshme politik. Edhe ajo mendoj se është pa apre kësaj qeverie, edhe të tentohet që marrëdhëniet me Kosovën e Shqipërinë të jenë matë ngjeshura për hirë tash edhe të kohezionit të mbrendshëm. Se nuk mund t'ju t'keni marrëdhënie të mira me Shqipërinë, a marrëdhënie ndërëtnike në Maqedoni të jenë të këqia, ose t'keni marrëdhënie të mira ndërëtnike mbrenda, t'keni marrëdhënie të këqia, të ndosërë me qire. Shqiptarë të mbrendësëm janë të kësia, ato jashtë janë të mirë, ato janë ndërlidhura që del pak jashtë kornizave të asaj teorisë të ekuidistancës, të ne imponoj me drejta me gabim, besoj për palë në Shqiptare, pak me gabim që shprenadhejtës Gligorovi,
Po ne shohim një përmirësim rapid të marrëdhënieve ndërmjet Maqedonisë, gjithë fqinjve, po besoj se me Shqipërinë dhe me Kosovën ato në mënyrë plotësuese do të intensifikohen. Disa marrëveshje të cilat kanë mungu për vite me radh, edhe të cilat u kanë ndihmu nga njëra anë, personat që janë ballafaquar me ligjin Maqedonia dhe në Kosovë, në shkruajt prej qysh prej javës kaluar ndërmjet ministrave të punëve të mbrendshme, disa marrëveshje janë në shkruajt sot, të mbranëmruar mbi 20 marrëveshje të cilat duhet të nënshkruhen në janar 2018, takimin e të dy qeverive, po konkretisht për rastin e Kumanovës, unë mendoj se edhe kësaj qeveri, edhe qeveri së Kosovës, zbardja absolute, totale, ati të rastit do të ndihmoj edhe për besimin edhe qytetarëve ndaj institucioneve shtetënore. Ne edhim se këtu lloj-lloj teorish, konspiracioni kanë dalë për rastin e Kumanovës, edhe mendoj se ai bashkëpunim, ai marrëveshje, edhe pajtim ndërmjet të dy kryeministrave se duhet një hetim ndërkombëtar, ai besoj se ai hetim nuk do të koncentrohet vetëm në Maqedoni, ai hetim sigurisht do të jetë edhe në Kosovë, do të ju jap një paqë mentale qytetarëve, po edhe gjithë atyre që janë involvuar në proces. Por mendoj se vokabullari i cili u përdor sot nga të dy kryeministrat është vokabullari i cili duhet përshëndetet, duhet përshëndetet jo vetëm prej shqiptarëve të Maqedonisë, po prej gjithë qytetarëve të Maqedonisë, po veçanërisht prej politikanëve, edhe ato marrëveshjet edhe si them interaksionet ndërshtetënore të bëhen në formë institucionale, ajo vetëm në forma të nivelit partijak ose nivelit etnik, se ajo gjithsesi nuk i shërben vetëm interesit popullit shqiptar Maqedoni, po i shërben edhe dignitetit edhe qyteteve shqiptare në rajon. Edhe mendoj se në atë drejtim janë ka shkojnë punët, mendoj se kryeministri Zaev e ka pranu këtë realitet. Shqipëni, ne jemi me një shtetë ku para 28-9 vjetëve për të shku në Shqipëni duhet të marrë zhvizdalë, se në më thonë janë ato, kanë qenë pak marrëdhënie të ndosura. Me gjithë ato probleme cilat i ka kalu edhe Shqipëria, edhe Kosovë, edhe Maqedonia, mendoj se hymë me një fazë të bashkëpunimit ma të sinqert, ma të drejt për drejt, po edhe një bashkëpunimi pak ma strategjik. Mos harrojmë ne se aty ka inicime edhe paralajmërimeve edhe të marrëveshjeve të bashkëpunimit infrastrukturor, të lidhjes infrastrukturore me të dy shtetet, edhe me Shqipërinë edhe me Kosovën. Edhe besoj se ajo do të ndihmoj edhe te imazhi i shqiptarëve të Kosovës, edhe me Maqedonis, të bashkëqytetarët tonë e Maqedonas këtu në Maqedoni. Sigurisht se kjo nuk duhet të mbetet me kaq, këto bashkëpunime duhet të vazhdojnë edhe në të ardhmen. Nuk ishte e rasti që një prej ministrave kryesor në këtë takim, përveç kryeministri Zaev, ishte edhe ministri shqiptar i cili ka të bëjë me diasporën, e pash ministrin e ekonomisë aty, po ministrin e ekonomisë. Domethënë është ministri i kulturës ishte gjithashtu. Është një refleksion i atit realiteti dhe mos pranimi i atit realiteti për 25-6 vjet i ka tensionuar marrëdhënien ndërmjet dy shtete. Mos harrojmë, kishte një tendencë mundet jo aq publike e politikës Maqedonasë të kalume, sa që e publikut Maqedonasë dhe opinionistëve Maqedonasë cilët gjithë fajet pra që në ndodhë të këtu veçanërisht marrëdhënie ndëretnike i hutëshin Kosovën. Ka një teori se edhe lufte e 2001-shit nuk ishte luft e mbrendshme, dhe më thonë konflikti mbrendshëm, po ishte konflikti imponum prej Kosove, mos flasim qka nuk thua është e për Shqivrin në vitet e 90-ta, besoj se me takimin e sotëm do të ketë një tendencë që edhe këto stigmatizime, edhe këto stereotipe fillojnë nga pak tërhiqen. Pra në thash do të ketë një efekt pozitiv, jo vetëm në marrëdhënie ndërshtetënore, por edhe të percepcioni bashkëqytetarëve tonë Maqedonas për bashkëpunimin ndërshtetënor me fqinjet tonë shqiptarën në Kosovë dhe në Shqipëri. Zoti Jagim, çfarë mendoni ju, si do ta kishit cilësuar vizitën e kryeministrit Zaev në Kosovë? Nga gjithë kjo që u tha para prakisht? Të flasë, kërkoj mirë kuptim për nivelin tim në gjuhën Shqipak, nëse ka bëjë... Ne kemi mirë kuptim dhe e vlerësojmë për pjekje tuaj që të flisë në Shqipë. Nëse marim parasysh se mozaiku politik në Balkan, po pajtoj se viti 2018 do tjetë një vit historike, jo veç për Maqedonin, do tjetë për të në Balkanin. Pse? Nëse marim mozaikun e skenën politike në të gjithë shtetat në Balkan, për shembul të marim edhe Kosovën, Shqipërinë, Maqedoninë, Bullgarinë, bile interaktiv
relacionat me Bugarin, me Serbin, me krejt. Do të kuptojmë se kanë anglisht një fjalë puzzles, ata pjesat e mozaikut në fotografinë e madhë nëse marim në tokë, do të shifimi se diçka organizohet që vinë shumë afër teorinë që ka del para disa vjetëve, që pregatitet një mikroregionalizim. Mund edhe kjo do tjetë një teori e konspiracionit, mirë po shumë afër është logika nëse marim parasysh se krejt hapat që e marin shtetat mikrogeopolitike në Balkan shkojnë në drejtim në cilën të gjithë bojnë detantë. Politika e desantit agresiv me vokabularin në cilën ne bojmë antagonizmin maj madhe dhe madhe madhe, ne tani kemi një opozit, një situacijë shumë drushim në cilën se cili e apë dorën bashkëpunimit. Qka në kalzon kjo? Kjo në kalzon se vinë një kohere. Kohere ardhmen për tam Balkanit, ka dy drejtimat. Ose, edhe njerë kataklizma, ama nuk në kalzon asë një signal në fush se shkojnë... Mund të ndodhi. Po. Mendojt, kjo teoria e konspiracionit që del para 2-3 vjetve, mu personalisht më duket se shumë afër mendit. Tani, kjo është proces. Edhe në këtë procesin, ne kemi situatën në cilën, si me fjallorin e popullit, kemi një shpil karta, e tani e bojmë edhe një... E përzijemi kartat. Shpili e re, loja e re në Balkan, shkon në drejtimin e mirëkuptimit, bashkëpunimit, edhe mendoj që nuk do të shkohet shumë gjatë, do të kemi për 2-3 vjetë, një situata shumë ndryshëm në Balkan, në cilin mendoj që dëshkojmë në një drejtim pozitiv. Po, Zoti Musliu, Alberti, tha që po bëhet përpjekje dhe është në rrugë të mbarë kjo qeveri që të fitohet një mirëbesim, si tek populata maqedonase dhe tek populata shqiptare. Në kuptimin e asaj, si që është bërë marveshja me Bulgarin, le të themi, për të pastruar librat e historisë prej gjuhës e urrejtjes. A mund të ndodhi një gjë e tillë edhe me shqiptarët? Librat, tekstet shkollore të historisë të pastrohen, të plotësohen me fakte të reja, për të pas një histori shqiptare kombëtare të unifikuar për të tre shtetet, apo gjuhën shqipe abetaren, le themi. A mund të mbrim deri në ato nivele me këtë vetëdije që kemi? Ardhmen do të na tregojë si do të funksionohet gjojat në fush. Mirë po, është një gjoj shumë interesantë, që është, dan nga dale, povdes nacional romantizmi. Të gjithë kanë kuptu se nacional romantizmi nuk në qonë kërkund. Nacional romantizmi, fjallorin me cilën, ne kemi bërë edhe luftin, edhe kemi hup shumë njerëzët, kemi ka pas shumë situatë në cilën ne të gjithë kemi hupur, jo vetëm si popull shqiptarë, edhe Maqedonas, edhe Sërbat, edhe Krit. Në Balkanin, momentalisht, luhet një geoloja. Qëfar është geoloja? Ajde të marim parasysh një gjaj. Akcenti i forësat në tërkomtare, golemit e sili, si të tëmë. Fuqit e mëdhaja. Po, e defokusojnë. Si të marim me fjallorin, digat sidro, i go fërlat në bliskjo tistok, kretë pregaditjet janë për një prala shumë dë madhe që do t'janë prapë në bliskjo tistok. Edhe në Balkan dikuit të një i duhet pache. Historikisht, ne për të bëjmë pache në Balkan, instalojmë pache, duhet të shofim qëfar janë problemat që nuk në apin të bëjmë pache. Që është nacionalizmi, ultranacionalizmi, që është nacional romantizmi, flamurat për cilën si cili do të apë jetën, nuk ka në shpi buk me hangë, para sa
në botin përëndimor, ata e kanë bërë të poqenat dasadat krestavici në mesec. Edhe ne alja flasim për temat cila në bëjnë inhibim në ngecjen të përpare. Tani, në këtë loja përzimi kartave, momentalisht edhe në Macedoni, edhe mikroregionale, do t'jemi në situacin svedok, si qëhet. Dëshmitar. Një ftyrët e re. Mirë po, kjo është pjesa i nismi reformimit në të gjithë fushat. Si parë, filozofia e ekvidistancës, si tha Alberti, është absolutisht ka drejtë. Mirë po, Macedonasët në fund kanë kuptu se pas shqiptarët nuk ka jetë. Që është hapi i parë edhe hapi kryesor për fillim, mu më duke, se e kam parë, se një herë unë e kisha dalë në televizi me një fjalë bez albancit e në mëni së falba një pogreb. Edhe shqyrzotja ata e kanë kuptu në fund këtë, ata e kanë ditur këtë, ama për i putë dë prizna ju. Edhe tani, hapat me cilat integrimi një pjesën cilën tanë kohë Macedonasë ata e kanë si stranot kivo, e kanë nisur të marrin si pjesën e vetë. Po. Oshtë në durët jonë, si do të e menagjojmë atë? Oshtë në durët jonë, si do të tregojmë pjekësin, të marrim rrugën cilën do të tregojë edhe pjekësis politikanëve shqiptarë në Macedoni, edhe tanë rrugën në cilën kemi nisur pri 18-at, një kanë nisur me protesta, kanë nisur me lufti masonik, me shumë situatën në cilët shqiptarët e kanë kërku drejtët e vetë. Tani, drejtët e vetë instalojnë me procesë. Derim sa, ka një pjesë shumë interesant, shumë jam hindikepuar më gjuhën, nuk e kam fjallorin, njëfëmi. Tëni, derim sa, një shembul që apë, derim sa nana shteti, Shqipëria, e Shqiptarëve në region, shkon me hapat shumë shpejt, shumë të madhë, shkon është në NATO, bisedojmë për një shtetë cili nëndhejtët ka qenë katastrofik, situatën katastrofik më enda. Dhe Macedonia shumë për para. Po, shumë për para. Tani është e kundërta. Po, kisha, gjova një fjalë në rrugë, një Macedonas ta, a verëvi, zë neku ku godinë Albania kibide ku Italia që bareme një albanski pasushi. Thash, po, takaj zë zhalë. Edhe tha, situatën regionale mundesht e të dhe se reshi për shumë shkurt. Si shembli i Bugarisë që i ka apë pasportat Macedonasve, kretve, nëse duesht e dikusht të prishe situatën, njaf ka qenë Shqipëria vetëm të qele, kush do në pasport e Shqipërisë, as njërë nuk ka që nuk do të kishe marë pasportin e Shqipërisë, nuk të duhet luftë. Kretë regioni, kretë qytetarat e Shqipërisë. Ende, krajë. Ama ne jemi filozofë, se filozofia edhe ekspertat e regionit, edhe shtetit, i dhe në Macedonisë, ne jemi kretë eksperta, kretë jemi mediturien në cilën e kuptojme edhe, si kam thonë njerë, edhe fizikën, edhe turshien, nuk mundet. Vinë koha të rive, vinë koha në cilën duhet të dalin një generata ere politikanëve poplit qëtarë, që është mendimi imë. Duhet të shkojit në penzion, një pjesa shumë i madhë. Se, prap do këthejemi në situatën në mozaikun që i thash, mikroregionale, situata në laga, si të thonë. Imponon. Imponon, ndryshim. Edhe si cili duhet të njëse pri oborin e vetë. Qka do të bojmë ne si popullës shqiptarë në Macedoni, do të në tregu e kohë. Po, tëre... Keni të shtoni të qka për këtë që tha? Teorit e konspiracionit. Teorit e konspiracionit. Jonë interesant. Êshtë fakt se përdalim për vitit 90 ku teritore shqiptare, Kosovë, Shqipëri, kanë qënë teritore problematike, preshef, kishim konflikte dhe atje.
edhe populli shqiptar vitet e 90-ta ishte në pozitën më të pavolitshme. Po. Historinë e vetë 100 vjeçare. Mos harrojmë tash është faktori më stabilizues në rajon edhe partneri më strategjik edhe më, si them, konsistent. Se edhe në gjeo strategji, varet sa një popull mund të jetë konstruktiv dhe destruktiv në më shumë pjesë ose në më shumë shtete. Vitin 90, me shpërbërjen e Jugoslavisë, Serbia ishte shtet e cila negocionte me Kroacin për sërbët në Kroaci, me Bosnjë në shkrytin marveshtje për sërbët në Bosnje. Në më thonë, kishte influencë absolute në 3-4 shtetet posa formume, edhe situata është ndryshume. Tash Serbia ka ndru rolin e vetë geopolitike, geostrategik, tash është Shqipëria, jo e cila e ka atë, rolin e vetë, po për dalim për Serbisë, e lunë rolin ma konstruktive dhe nuk kemi pa në asë një destruktivitet. Po dalim është se para dy viteve, neve, Shqipëria po bile edhe në fillim dë vitit, 2017 në prezentoheshte si ajo e cilë të nëton të shkatrojnë Maqionin, të shkatrojnë unitarizmin Maqionin, në përmjet platformës Tiranë, zikë shumë rratë, e nga Kosova në vinë luftarë, në destabilizojnë shtetin, mendoj sa ajo që ndodhi sot, është një fillim i përmbylljes të këtyre teorive të konspiracionit, cilët qytetarit Maqedonisë së Maqedonisë i prezentoheshin, edhe me të cilat tentoheshin që ai të frigohet me qëllim që të qeveriset në mënyrë papërgjegjshme. Mendoj se kjo sot do të filloj ta mbyllat. Nuk shkojmë me njerëz, nëse po, është për një proces, është për një komunitet, një komunitet është stigmatizuar 25-6 vjet, 7 vjet, para asaj edhe një 3-40 vjet në një Jugosllavi, nuk kalon ajo me njerë. Po nëse shofim vullnet të mirë politik, i cili ka mungu këtu objektivisht, situata definitivisht, realisht mund të regulohet. Ajo që tha Gimi, se edhe bashkëqytetarët tonë Maqedonës e kanë kuptu se bashkëqytetarët nuk ka Maqedoni. Po, politikanët Maqedonës, edhe shofim se ajo dilemë tash është edhe të vëmërodë, po më ne, e kam kuptu se pa ngritjen e kapacitetit vetë koalicionus me shqiptarët nuk mund të aspirojnë edhe të vinë pushtet. Edhe ajo do të inicioj një reform serioze të vëmërodë, po më ne, pa me uajo reform serioze të vëmërodë, po më ne, ato realisht nuk do të mund të aspirojnë të vinë pushtet, mundet do të apërdorin atë mehanizm qëllën e kanë për të mbrojt dike persona ose grupacione, por nuk do t'je realisht të tentu të vinë pushtet. Në më thonë, gjithë këto ndodhi, edhe kjo bashkëpunim pak ma i ngjeshur me shtetet shqiptare, jo vetëm me Kosovën, mos arëm, Kryeministri Zaev kishte disa takime edhe me Edi Ramën. Këtu e kishim edhe... Ta e në të pas njësër do mbajt edhe qeveria... E përbashkët, po takimi përbashkët. I dy qeverive. Në më thënë, gjitha jo ka influencë edhe në diskursin shoqënor, Maqioni, po ka influencë edhe në stabilizimin politik, Maqioni. Se pacifizimi politik nuk ndodhen vetëm me një klik. A e ndodhë edhe me, si tem, duke u detyru subjektet politiket që të shkojnë një drejtim ma të paqët. Se u thëmë, vëmëro dhe përmëne, e provojmë me teorinë e nacionalizmit, ultranacionalizmit, më ditë teorit që të ngellën pushtet ose të marë pushtet, dy ciklet zjedore e tregun se ajo qasje e ultranacionalizmit nuk pinuj, ma, edhe është një gjemi. U mendoj se edhe zbardhja totale e gjitha saj që në ndodhje edhe në Kumanov, do t'i ndihmoj në mënyrë plosuse stabilizimit të mardhanjeve ndërretnike në Maqedoni, se do të shifet qka ka ndodhë, kush ka qenë një cus, kush e ka marë në qafë, ku ta di unë, gjitha do të qenë pjesë besojt një raporti që në do t'a kemi për ndo një komisioni ndërkomtar, ose eventualisht për institucioneve jetuse ndërkomtare cilë do t'hire në Maqedoni, po e vërteta është gjithmon ajo e cila imponon stabilitet. Stabilitet matë gjatë. A ne deri tash kemi qenë viktima, si të thotagimi për flamurin, jo si më vrasë, shqiptarët një më vra për flamurin me mira vjetë, po dikush për të vramen e ndëjë shqiptari me flamur, atë e ka përdorë në përdishmërin e vete për përfitimi. Nuk është mare t'jesh me përfitimet, mare është t'jesh i manipulua. E ka keqë përdorë për përfitime politike, institucionale, vetanake, e kështë në mëra. Ashtu që mendoj se do t'him me një fazë ku të dushat tanden do të pranojë si normale, pa ajo nuk e eksklud donë edhe nuk e rezikon qëtë. Zoti Sela,
Kjo qeveri është optimiste dhe thotë që ajo që është dashtë të bëhet për këto 10 vitet e fundit nuk është bëhet dhe ne do të bëjmë për një kohë shumë të shkurtër. Pra në pyetje janë disa muaj, deri te samiti i qershorit në cili do të mbahet për dhe Maqedonia pretendon të bëhet antare e NATO-s. Atëherë, a mendoni ju se ky optimizëm mund të bëhet realitet? A mund të zgjidhet kontesti sepse i vetmi kusht për të hyrë në NATO është zgjidhja e kontestit me emrin? Sot kishte bisedime në Bruxelles, por u tha që vitin e ardhshëm pritet zgjidhje konkrete. A mendoni që kjo zgjidhje përfundimisht do ta merr epilogun e vet, që të jetë kompromis i pranueshëm për të dyja palët dhe ta kap trenin e fundit Maqedonia që të bëhet antare e NATO-s në 2018? Po tani unë mendoj që optimizmi ekziston, Maqedonia ka marrë kafshën apo rrugën e drejtë dhe duhet kjo rrugë e drejtë dhe kjo kafshë të konkretizohet dhe muajt që vijnë do të jenë matës dhe vërtetues i qartë, se me të vërtet palët, qoftë nga pala greke, qoftë nga pala jonë, ka vullnet të mirë për të gjetur një kompromis. Si që thate dhe ju, në qeshorë, do kemi samitin e NATO-s në Bruxelles, dhe unë shpresoj që 2018 do të kemi një kompromis në Greqinë, tash me fqinët me Serbinë, tash me përkishën, pa që Bulgaria dhe tjetë amë, rreth çështje që kishim në Bullgarin, u arrit marrveshja, me Shqipërin nuk ka çështje të hapura, me Kosovën sa problematika besoj që sot janë biseduar. Dhe tash mbetet vetëm Greqia dhe besoj që edhe këtë hendek, që duhet të Maqedonia apo liderët më hershëm ta zgjidhin këtë çështje, sepse e pam që të gjithë që kemi hapur shumë, që ka samiti i Bukureshtit, pastaj deri më sot shumë kemi hapur dhe besoj që unë dhe shpresoj dhe jam i mendimit që në qeshor Maqedonia do të jetë antare e plot e NATO-s. Po pse besoni këto? A është formuar besim i plot mes dy shteteve? I besojnë njëra tjetrës të paktën? Ne shohim deklaratat, se nuk keni sepse pjesë. Nuk është që ka ndonjë emër tjetër në tavolinë që mund të diskutohet, po janë ato emrat të cilët paraprakisht ndoshta edhe kanë qenë kontestuese. Maqedonia e Re, Maqedonia e Veriut, Maqedonia e Vardarit. Unë besoj që ajo që unë mendoj dhe besoj që vullneti ekziston nga të dyja palët. Dhe prapa mediumeve janë diskutuar shumë çështje, atëherë që to nuk përhapen për shkak se është ende erë. Do të gjetet moduli si të shkohet, modeli si të çat rjet të kem kompromisi që etë pala greke etë pala jon këtu. Domethënë të ketë një frymë pozitive, dhe pra ndajnë shumë kujdesshëm palët, nuk ngutën, dhe nuk japin informata për opinionin dhe për mediumet. Besoj që muajt në vazhdim do kemi informata, do të përgatitit opinioni, dhe unë besoj që edhe... Po, deklarata e kryeministrit grek Cipras që Maqedonia duhet të heqë dorë nga antifizimi. Po, normalisht që duhet të dyja palet heqë nga pak. Unë besoj që qeveria aktuale do heqë dorë nga disa çështje, qoftë disa për monumenta, apo elementet tjera, qoftë edhe emri aeroportit, apo dhe më thonë, dhe bëjë disa hapa pozitive, që të bindë pale në greke që, me të vërtet, i stonë vullnetit të kene që të shifet një zgjidhje e përbashkët që të kapshin për të dyja palet, që mos dëmtohet, të dyja palet dëmtohen manga pak, njëra palë shumë dhe tjetra fare hiq. Dhe edhe negociatorin i mitës, edhe bashkësia ndërkombëtare, po edhe fëmijët për rreth që ne kemi, e kemi pa edhe takime që kanë bërë të nivelit kryeministror nga rajoni, të thënë të gjithë inkuajrojnë, edhe Greqinë, po edhe Maqedoninë, që më në fund njëri tjetit japin të shrinë dorën e pajtimit dhe më në fund të gjenë një zgjidhje, sepse nga ky do të përfitoj vetë Maqedonia, po të përfitoj edhe rajoni, po edhe Greqia, të gjithë përfituese. Dhe unë jam i mendimit dhe jam i besimin nga informata që unë posedoj, janë marrë hapa konkret, dhe besoj që këto do të dalin si përfaqe. Në bas vitit të ri do kemi, sinjale, disa elemente, treja për publikun, po edhe për mediumet. Dhe unë mendoj që dejnë muajnë, para muajt maj, do kemi një zgjidhje konkrete. Qeveria Maqedonisë do bëjtë të hapa, thash, emi në aeroport, disa elemente, disa përmendore, apo libra të cilat janë kontestuese, do të ketë përmisime të tila, që, t'japi një vepër pala jonë, q
që mandej edhe pala greket bëj ca lëshime, që mandej në fund tarjeta i konsenzusi i pritur, që Maqedonia që disa vite me radhë, domethënë nuk po hap negociatet me Bashkimin Evropian dhe e hupi shansin në domethënë samitit. Dhe ky samit i arshëm besoj që Maqedonia do ta gjej antarën në NATO dhe kjo do të çojë një hap përpara domethënë të shtetit. Zoti Albert. Dhe më falni pak këtu, duhet edhe kompromisi i opozitës. Dhe unë shpresoj që... Do të flasim për pjesën, pozitën e opozitës. Okej. Unë besoj se agjendën të tregon pse është interesimi i faktorëve ndërkombëtar për të dekaluar disa çështje, besoj se aty interesi ndërkombëtar gjithmonë ka qenë, po sa mund ta fitojë Maqedonia dhe pa palatetë vitet e fundit, është objektivisht më i shprehur, ne kemi pa një iniciativë diplomatike, jo vetëm për Maqedoninë, e kemi patë edhe në rajon, bile edhe në Rumuni, edhe në Bugari, Malzi, Bosnjë, Kosovë, Serbi, mos harroni se para 3 vjet marrëdhënie serbo-kosovare nuk ishin marrëdhënie të përditshme, tash ne kemi bisedat, negociata, kemi takime të rregullta. Para fillimit këtyre takimeve ne kishim mos pjesëmarrje në takime edhe rajonale edhe ndërkombëtare, kur njëra ose tjetra palë thirrështi kishte refuzime absolute Serbis marrë pjesë edhe në disa takime rajonale ku thirrësht edhe Kosova. Ato probleme nuk i kemi tash. Ne kemi një si thësh prezencë shumë aktive të partnerëve tonë ndërkombëtar, veçanërisht amerikanëve. Unë besoj se agimi do të kesh këtë për atë di. Për prezencën e Rusisë, domethënë është një realitet ajo. Po ne duhet me vëmendje edhe mesazhet që na vijnë prej diplomacisë greke ti ndigjen. Derisa mesazhet për diplomacisë greke ishin nënçmuese, stigmatizuese, po bile edhe paternalistike, edhe nga ana e të njëjtit të ministrit të jashtëm, i cili është tash në Greqi, një vjet të gjithë më herët, kur insistoishin qetësimin e situatës dhe dashurinë e madhe që ne kanë ndaj këtij regjioni, tash kemi një rrëtim real edhe të tyne, ne kemi për shembull identifikim të problemit të ekzistimi dhe tendenca e mos ekzistimit të tendencave iridentiste në Maqedoni, cilat janë prezentuar në përmjet antikvizimit. Do më thonë, problemen ka nga dalë identifikohen edhe sqarohen, se ne kishim një kontest edhe virtual. Ne kemi një marveshtje të përkohshme në Kombet e Bashkume, deponume, nga ana tjetër, qeveria e kalume insiston të ndopytje cilët absolutisht kanë qenë edhe pjesë marveshtjes, e imponoj procesin e antikvizimit. Mosarëm vitën e parë kur rrethën pushtet e ndruan emrin e aeroportit. Domethënë ishte një politikë e cila i jepte shumë argumente Greqisë të na bëjë çat që ne e bënte. Me drejt ose pa drejt, unë besoj se pa drejt e ka bë, po ato e kanë bë, argumentet i kanë thith prej sjelljes ose tendencioze dhe qëllimshme ose naive edhe budalloke që kemi pas në periudhën e kaluar. Po tash kemi një insistim edhe nga Kocias, një optimizëm nga Kocias për tekalimin e kësaj çështje, kemi një qëndrim të Ciprasit i cili thotë se edhe fqinjet tonë verior duhet ta pranojnë se nuk janë të vetmit pasardhës të lekës të madh. Domethënë ai nuk thotë që ato janë fare. Nuk e okupon gjitha territor. Kemi një deklaratë shumë interesante të Nimicit sot i cili thotë 2-3 muaj të arshëm do të kemi një intensifikim takimeve dhe sot për e të pare ndigjum se 6 muajin e parë mund kjo çështje edhe përmbyllet. Po bile edhe prej Nimicit i cili është diplomat me eksperiencë, nuk është diplomat naif ose po është diplomat me karjerë dhe ai mat gjithë fjalët që ti thot, edhe nëse e keni, ne gjithë kemi pavë primtarinë e tij prej ditës së parë, asnjëherë nuk ka pas aq optimizëm te qendrimet e Nimicit sa ka pas sot. Do më thonë, a i thatë se ka shans të përmbyllet, e repar, është që a i thotë se ka shans të përmbyllet, se do të kjenë takimi ma intenzive, tre mujoshin e arshëm, edhe se kjo qështje mvaret edhe prej vullnetit politik të dy palve. Si pas me e sinjale cilët pranojnë prej palës greke, se është më shumë e qartë se pala Macedonase, do më thonë, pala e Macedonisë është e hapur për të të kalu këtë qështje, nëse sinjalet janë pozitive dhe për palës greke, unë besoj se qështje e NATO-s do të përmbyllet, mos harrojmë se antarësimin NATO nuk nënkupton me njëherë ju të bëjë një antare e plot, ka një fazë stratifikimeve, do të gjendën formulat
se si procesi mos ndalet, po edhe të dy palet të përmbushin obligimet cilat do t'i marin, po realisht besoj se simje do të marim edhe, do të kemi shans realet të marim edhe datë për fillimin e negociateve, ajo shkon kra për krau edhe me shansat realet që ka edhe Shqipëria t'i mare, për fillimin e datë për fillimin e negociatave, një tekalimi i një gepit që në ka pas edhe Kosova në integrimet euroatlantike, e ta shtu dilema, besoj se në për media, në për deklaratet politike, shofim disa devizje dhe zhvillim edhe lidur me Bosnjën, po atë ma diskutabile, ma me pikpyetjet madhe, ngel Bosnjën, po shofim një intenzivim pak matë madhë, dhe më thonë, intervenimit ose të inkurajimit partnerëve tonë ndërkombëtar edhe me Bosnjën. Për evropeizimin e Ballkanit. Po, absolutisht. Dhe dy elemente po të mund të shtoj, se harrova të përmendur, ka aktivizimi i amerikanëve, ka ndikuar që ndikimi gjeopolitik i lindjes që ka qenë i theksuar, domethënë, qoftë në Maqedoni apo edhe rreth, ka bërë që të aktivizohen më shumë të rikthehet vëmendja amerikane në Maqedoni. Dhe e dyta është që duhet na të gjithë na gëzojë edhe kyçja në bisedime edhe të zëvendës kryeministit për çështje evropiane, zoti Bjor Osmani që ka qenë prezent në takime, që edhe shqiptarët domethënë kanë një rol. U mendoj se tendenca e kësaj qeverie nuk është të bëhet monoetnike, bëhet monoetnik te kalimi i problemeve të cilat e takojnë shtetin e Maqedonisë. Edhe ajo është një ishëret, domethënë një sinjal se ka vullnet të mirë politik. Ato gabojnë. Po do i bëjnë gabim, ne do ta shohim, po sinjalet tash për tash janë të mira. Zoti Agim, çfarë mendoni ju për kontestin greko-maqedonas për emrin? Deri dje Maqedonas antik, Maqedonia antike dhe sot për një herë pala greke ka besim se gjërat shkojnë ka e mbara. Në kohën e kaluar 11 vjet kishim një situatë në të njën duke shte si kur dikush e bon me rastat. Me qëllim. Me qëllim. Të një, qëka jemi i dëshimtar? Jemi i dëshimtar i një situatën në cilën për të këmptojmë gjuhun e politikës në alqë, duhet të ledzojmë mes rendave. Se në politikën, bële special në politikën e dërnkoptare, kur një edhe një nuk janë dy. Ase dy e dy nuk janë katër, kur. Tani, për të kumptojmë edhe të ledzojmë mes rendave krejt mesajë që i kemi për bashkësisë nërkomtare, do të qyfemi se edhe Greqi e bon step back, edhe ne e bojmë step back, edhe të gjithë antartë e situacionin e lojnë mikrogeopolitike e bojmë step back. Qëka në kalzon kjo? Se ka prapë do këthejemi në mozaikën të madhë me golemit e sliki. Fotografit e mdhaja. Pa, fotografit e mdhaja. Se fotografit e mdhaja nëse edhim të ledzojmë dhe të syqojmë me një dioptri të regull, konsekvenca është shumë kolej do të ledzojmë edhe hapat cilat janë në fush. Tani, vokabulari që i marin edhe grekt, edhe neve, edhe reinstalizimi 11 vjeçum pozitën në cilën Maqedoni nuk a jep emrin, ne jemi antiqki Maqedonësi, ne jemi këtë, ne jemi atë, në koordinim me antartë regional, në antagonizmi, me dërgjekje nëpë në të situacijet atë cilë vreme, kjo ka shkon në hesapin e Greqis. Të mbrojet, stavin e vetë, ne nuk duhem ashtu, nuk e apim antarësit Maqedonis, pse nuk e ndrojnë emrit. Jo se Maqedonas, ato se ne si Maqedonis, i shtetë nuk kemi ditur se shumë kolaj mund të realizojmë atë kretë hapat për të shkojmë për para. Mirë po, ashtu ka pas nevoj për tjetë situatës mikroregionale. Prap duket se une kur flasi kretë teoriat e konspirasionit. Mirë po, përkëthejmë në situatë në atë fotografien të mdoja. Në Balkan, duhet të ndrojet fotografia të mdoja, mikrofotografin. Ajo kërkon proces. Procesi si niset? Niset me reinstalizimi, me reformat e partijatve, me reformat e ambientit
në fush, me projekta cilat janë mikrointegrimit mes Kosovës, Macedonis, Bugaris, Serbis, Qipris edhe Krejt, për të vim prapë në këtë mundet dalit në qesherak, sënë të mirë po nuk mund dalit me primendimit se kjo teoria e konspiracionit se shkojmë në rrugun e mikroregionalizimit në tregon Krejt hapat në cilat jemi dëshimtar, në fush. Nisim pri reformat e partijës për cilat e ka nevoj Krejt partijat. Nisim pri reinstalizimi retorikën në ultranacionale. Jo se nuk do të ketë vazhdimisht një pjesa cilat do të zhrypet nacionalisti, ama, nëse qka të sila. Fuqia barce, fuqia barce, mora tjetë edhe kooperativ me bashkësisë ndërkombëtare, se në një emisioni në thash, pse kemi shkuar në Brysel? Kanë qeshur, mirë po vërtetësi është vetëm një. A do një dërgjav, a s'do një dërgjav. Nëse do një të egzistohet Macedoni, do të luni ashtu. Nëse nuk do një të egzistohet Macedoni, bujrum, vazhdoni si keni vazhdu. Edhe ne, të një filozofojmë se ne jemi shumë i menqëm, ne jemi pozitiv, ne jemi për bashkëpunim, për mirë kumëtim, kretë. Ne jemi vetëm dobri poslushnici bashkësis dërkomtar. Edhe kësaj radhe jemi të tjilë? Pa, molim të. Edhe të një, qka bëhet? Bëhet filozofim. Filozofia është kretë që sa jemi i pjekur, e në bojmë përparim me hapat e madha, bojmë këtë, bojmë atë. Ne nuk bojmë kur gjohë. Deqki, ne vetëm dëgjojmë qka i duhet bashkësis dërnkomtare në këtë regionin edhe. Menqëm është aji cili në dëgjon, edhe vazhdojnë ashtu si duhet vazhdojnët. Nuk du të diskvalifikoj pjekësin, ose të diskvalifikoj një pjese politikanëve cilat me të vërtet janë kvalitet. Mirë po, prallat se ne jemi shumë përpara ose ne kemi ndru situatën për 24 orë, janë prallë për fëmi. Ne vetëm jemi në rend në cilën për të kalojsh edhe për të vazhdojsh në atë rendin të hysh në një dorë cilat quhet bashkësi evropiane, rrugat e euroatlantike, ne duhet jemi vetëm zdravo, razumem, edhe shko ashtu si ata kërkojnë. Tani, nëso është ashtu, dikush do të thaj se, pa, pësi cili mund të bëhet atë politikën, vetëm të më dëgjoj edhe me, jo, ajde të shkojmë prapë në politikën e shqiptarve. Ne kemi bërë një generata shumë i kualitet, kualitet në generacija politiqëri. Mirë po, evolutimi, kemi një evolucion pozitiv, shumë pozitiv. Si edhe kush e shqyqonat, kush e pranon, është qëtër pyrkje. Macedoni Edna Zanavek do tjetë, do të egzistohet vetëm nëse Macedonasat, jo neve, neve nëse nuk dueshim të ketë dërgjavë si dërgjavë Macedoni, në dhe të njëshin do të kishim të regu, nuk duemi dërgjavë, kratko, jasno, qalë. Tani, Macedonësat miro se kanë kumptu se vetëm ashtu bonë, edhe ashtu egziston dërgjavë. Nëse vazhdojmë ashtu, si Zaevit kanë njësur, me një pjesa politikantë shqiptarë më renda, për cilat do të bisedojmë ma vonë, që ka mendoj, ne kemi shumë derat e afer edhe kemi rrugën e pastër. Isha Allah do të mungojnë, ki uspet që më nështë. E këtu... Ta shillutem falë për fjallorin, se une, kur diskutoj në gjuhën qip, jam pak hendikëpuar. Këtu përvesh detyrave që janë në sferën e politikës jashme, duhet kryme dhe detyrat e shtëpis, pra reformat që janë në për institucione. Reformat nuk do të qkojnë kolaj, pse? Tani, vetëm desha të ndalim këtu me që sot dhe ka disa di që është shumë aktuale kjo puna në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve,
me deklaratën e ambasadorit amerikan për transparencë. Puna e ambasadorit amerikan nuk është me bisedu për atë problemin. Pse ai ka fugë atë informatën, është tjetër. Ajo është tjetër çështje, po tani pa, për dorëheqjen. Mirë, por nuk është puna i Bailey. Sot u dorëheqën, pak me vonesë, por pa harresë. Sot u dorëhoqën të gjithë përveç një antari. Po. Në KSZ, antarja e Besës, e cila nuk ju tregon këtë. Kjo ju tregon se vetëm mund të, edhe kjo, prapë nuk shkojmë në konspiracion, ama mund të na tregohet se ju vesë mislenu. Ja. Ja, jo, për shembull, çka na tregon kjo? Prej fillimit, reinstalizimi, në këtë dërgjov, shkon pri posht, edhe vertikal, edhe horizontal. Me nuk shofim ftyrat e re në të gjithë mozaikun e politikës në Macedonisë, do të bisedojmë për jo për më shumë për 3 deri në 6 muaj. Jam i bindur në këtë. Zoti Albert, çfarë do të thotë? Nuk shoh konspiracion që kjo e këshilli. Komisioni Shtetënor Zgjedhor. Po tjetër interesant, mora të shkojmë pak edhe në konspiracion. Jo, jo, unë thash që kira as nuk shoh konspiracion, se realisht vendimin e kanë prua ato. Nuk e ka pru, askush nuk ka imponua ti me të bini një vendim. Më falë, cili... a beson se ata janë qaq budal në situatën në cilën e shëqojnë kush ka bon, kush ka vjel, kush kreti informatat dali në... Kultura institucionale është çështje kulture, se të njëjtën gjë mund ta pranosh si normale. Ti nuk ke asnjë budall, të lutem. Jo, jo, absolut. Ose në pismen, ama një gjë mund ta pranosh normale, jo normale, gjë e njëjtë tjetër. Varet pi konstellacioneve edhe prej rrethanës. Nuk është e parë kjo. Kjo ka ndodhur për çka të kët komision shtetëror zgjedhor, është e tretë që ndodh ajo. Domethënë nuk është ajo e rastit, e nuk është e imponuar. Pa ajo kultura institucionale e një gjysë regjimi, mos të më regjimi, ti mbonon se ti nëse jenë drejt, edhe nëse është ajo e pamoralshme, ti mund të bësh se jenë drejt, ke drejt ligjore. Mos harim nemi ato të njëtë shqiptarë, që të rinë nëndhejtë në shkëshin më burg për deliktin verbal. A ishte me liqë në qëshin e, nuk ishte kundër ligjore të qenë më burg, po si ishte normale, si ishte e moralshme, si ishte etike. Dhe më thonë, nuk shof konspiracion ke ajo që Bailey e plasoj, se mënyrën cilën ai e tha këtë, e tha mënyrën më korrekt. Se Bailey është në pismen. Jo, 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 jo. Ose e bon kjo si gafë. Ma unë asë njerës tash se është në pismen. Lëmë të asës më abete. Ama do kimi ne kështu në debat. Asë një abdal nuk ka atje. Ama do kimi ne kështu që të debat. Po. Unë tëmë që unë mënyrën cilën ai e prezentoj nuk ishte mënyrë paternizimi. Ishte mënyrë korekte. Ajo informata se gjeneroj revolucion shoqënor. Gaf go diplomatik? Jo, jo, s'ka ka qenë gaf. Ai ka qenë me qëllim, ka qenë informate plasume në momentin e duhur, në vendin e duhur. Edhe ashtu i hyrë. Ajo gjeneroi një revolucion te qytetarët, edhe përfundoi me dhënje, domethënë me tërheqje të antarëve të komisionit. Do të bëjë aspektin moral, por me presion sigurisht po. Presioni ishte i opinionit. Ne gjendemi një situatë si them pa voliqme se e kemi hup në ndjenjen se opinioni mund të bëj presion. Opinioni është aty për të bëj presion. Edhe mendoj se mesajë kryesor i kësaj që ka ndodhur është se opinioni duhet atë fazë letargjike që ne kemi pas në një periudhë pak më gjatë. Se demokracia është vetëm ditën e zgjedhjeve, duhet ta tejkalojmë. Opinioni duhet të jetë prezent e të bëj presion non stop. Domethënë, vetë fakti se kanë dhënë dorëheqje është për të përshëndetur. Është për të përshëndet, edhe nuk mendoj se është një handicap për shoqërinë. Po, mënyra se si u bë ajo, është edhe, ajo është për të përshëndet. Edhe unë mendoj se do tjetë një, si them, një kapisël për gjithë institucionet shtetënore, bën një reevaluim të disa normave ligjore cilat ekzistojnë, cilat nuk janë morale, nuk janë etike, po janë ligjore. Edhe mendoj se ai komisioni për reforma cili është, kjo do tjetë edhe një impuls plus tepër për të hynë reforma ma tukta. Po sa i përket reformave? Mendoni ju që do vazhdoj kjo edhe në institucionet tjera? Unë mendoj se reforma do të vazhdojnë, se nëse kemi pas një teori, për shembull për kryetarën e shtetit, se sa ma pak folën, është ma produktiv, fatkesisht, edhe pse për proceset demokratike, është keq kur nuk keni prezencë të opozitës që ju në parlament. Po ne këto 5-6 muaj nuk kemi pas opozit e cile i ka promovu vlerat demokratike, ka bë debat
politik, ka bë debat në parlament me qëllim të arritjes të zgjedhjeve më të mira ligjore, po ka bë obstruksion. E me vetë faktin se ato dhanë një qëndrim sot, se nuk do të marim pjesë në komisionet, po, do me thonë, ne do të rezultojmë me sjelljet bugjetit në mënyrë përshpejtume, realisht edhe ligje për gjuhët dhe cilët në mënyrë më të përshpejtume, po besoj se edhe reformat, përveç atyre cilët duhet nevojitën 2/3 e shumicës, do të shkojnë shumë më shpejt, edhe unë objektivisht jam optimist se edhe këto reforme 369 ka shansa reale edhe të përmbushen. A është kjo ndë një marveshtje konspirative ndërmjet opozitas dhe pozitas, që këto proceset kalojnë më shpejt, opozita mos i përmbane po nga ana tjetër mos u bën obstruksion, kjo është këtë teoria e konspiracionit. Po kryesore e etik në i gzuar, opozitët se ka shkak, se nuk është në situatën të ndroje emrin. Mund të paramendesh, mund të zamislesh, Gruevski të vjej në situatën të ndroje emrin. Ja, për qeshje në emnit, unë jam i sigur që ai duhet të jetë i gzuar që nuk është në atje në atë vend momentin. Jo, unë jam i bindet se VMR-ja do të jetë kyçum edhe te vendimmarrja, edhe të promovimi se ky proces i ndrimit të emnit, a do të bëhet gjysmën e parë 2018-s. Nuk e lidhi atë me antarësimin NATO. A gjithë ky proces do të përfundojë mas një vjet, dy vjet? Ky proces do të përfundojë me referendum. Edhe unë jam shumë optimist edhe VMR-ja do të ketë qasje pozitive ndaj përmbylljes të kësaj çështje. Po mendoj se do jetë konstruktive VMR-ja. Unë jam shumë i bindur se do të jetë konstruktive, se edhe disa sinjale që vin prej VMR-s, që vin prej themeluesve të VMR-s, prej veteranëve të VMR-s, promovojnë tre çështje që janë me relevancë për një VMR ndryshueme. VMR e cila do t'i kthehet rrugës euroatlantike, po jo vetëm integrimeve euroatlantike, po partneriteti strategjik me Europën perëndimore. Tash VMR-ja ka dalë për një subjekt i cili deklarojështë se është i gjatë pro-europian, po pro-amerikan, përfundoj me një VMR e cilë gjithë e shofin si pro-ruse, pro-lindore, kështu me radhë. Është një prej vlerave cilët edhe më të vjetrit e VMR si kërkojnë, e dyta VMR e cila në qasjen me Komitetin Shqiptar Maqedoni do të radikalisht do të ndryshojë qëndrimin, ashtu që jam shumë i bindur se edhe VMR-ja ose me abstinim, ose me inkurajim, nuk do t'i bëjë obstrukcion procesit të kalimit të mosmarrveshjes me Greqinë. Jam shumë i bindur të ajo, se ajo ose do t'jetë pasive, ose do t'jetë suportuse. Po të bënë në një revolucion në përrrug, demonstrata, kundër, ja, atë absolutisht nuk e presë. Zotë Sela, fillimisht do doja një përgjigje edhe prej jush për këtë aktin e sotëm të dorëheqjeve në KSZ dhe pastaj për pozitën e opozitës në drejtim të situatës të cilën e shtjelloi edhe zoti Alberti për çështjen e emrit dhe për shumë ligje të tjera, pra obstruksione që po i bën VMR-u do për mënyrën e kohëve të fundit. Sa i përket dorëheqjeve, duhet të përshëndetem. Madhëm kanë treguar me vërtet moral, sepse ka pas një presion në kohë ditët të fundit nga mediumet dhe nga publiku. Dhe është mirë që të gjithë institucionet, sepse ne jemi të gjithë dëshmitarë që Maqedonia nuk ndodhe në situatë mirë ekonomike. E dim që shumë qytetarë të Maqedonisë kanë varfëri. Dhe tash kemi një institucione ku rrogat janë shumë të majme. Në po një institucione të ndryshme i dim. Kemi përmendur sa herë, janë përmendur në për raportet ndryshme. Dhe kjo nuk ka qenë fair, sepse duhet shifet interesi i përgjithshëm i qytetarëve, jo interesi i individëve, çdo qoftë ai. Që dikush jetë shumë lart dhe një pjesë shumë e madhe, 70% janë shumë poshtë. Dhe kjo nuk i shërben demokracisë. Dhe nuk i shërben interesit të përgjithshëm të qytetarëve dhe shpresoj që në institucione të tjera. Më thon ku dihen ta, janë të verifikuar që edhe atje kemi një rikonstruktim apo të shifet si do të shkohet më tutje. Sa i përket opozitës, unë ndaj mendimin që më nisë 30-tor, do të kemi lider të ri, ajo është e parashikuar tani dhe është potencuar. Gjatë dorëheqjes së zotit Gruevski. Lider të ri të VMR-së. Në parasken, ndërsa në mbrapasken Gruevski, apo po tash, lider të ri reformator i cili do e reformon jo në tash, kuptimin nuk mendoj që, e heqjes nacionalizmit totalisht të VMR-së, por mund të shkojnë në një themi në reforma shumë radikale, sepse atje do të kishim përçarën 2-3 grupeve. Por do të shkojnë në një tranzicion kështu pak më të butë. Dhe unë pajtohem me Bertin që VMR-ja dhe PMN-ja nuk do të jetë aq agresive. Do të bëj
Do shta, të shemë nuk më thëjmë një konspiracion këtu, se ne nuk kemi pjesë e pushtetit dhe të dim të kemi informata dorës partë, por ajo që i saj përket agendës shtetërore, besoj që edhe më mora dhe pa mëneja, kam brenda njërës, të cjetë janë shkolluar në Gjermani, ose të cjetë kanë shkolluar. Gjismën e kryesisë, janë shkolluar për endim, dhe besoj që të kemi mirë kuptim që agenda shtetërore, saj përket që është e vërë atlatike të plëtsoket, dhe mos jetë vëmëro për pëngesë. Por, atë që tha Berti që të gjenë mënyra dhe forma, dhe ne kemi mande edhe dialogun në që do të mbajt në Paris, dialogun Jean Monnet, që besoj që pa prezencën e mediumeve, nuk besoj që nuk do shkoj, do shkojt lideri jashëm, do shta besoj që do të pranojmë, ku që tjetë lider, besoj që unë mendoj që do tjetë vëmëroa dhe pëmëneja, sepse pa vëmëroa. Kusë mendojnë ju që mund të bëhet lider jashëm i vëmëroas? Tani, ne... Janë disa emra në opcion, po thjeshtë... Tani, ka preferenca në vend që ka dhe preferenca ndërkomtare, dhe më thamë. Dhe normalisht që për ne është rëndësishëm që të vi njëri i cili është i pranushëm që të pranoj agendën euroatlantike. Cili do qofta i? A i cili e merë për sipër që do tjetë pro agendës euroatlantike, besoj që mund të shërbej shumë maqionisë dhe mund të shërbej shumë dhe vëmëros për të reformu dhe për të rëkthy në rrugën e drejtë që shta në si një partijë djathtiste, që gjithme e kryesisë e shkollum për endim dhe besoj që edhe vëmëro dhe pëmëneja e ka vendin në vlerat euro për endimore dhe ne shpresojmë të gjithë, prandaj edhe presim që fund i vitit dhe maqionia për maqionin gjithdo ditë është e vleshme. Më thonë, nuk ka ko. Më thonë, deri më 31 djetor, janë tri kushtet kryesore që duhet plotësojnë reformat në gjyqësi, në shërbimet e sigurisë dhe në administratë publike, sepse bëhet raporti një anash, shkruhet raporti. Dhe mandej në shkurt, do të keni raport një kornisë, se çka për se cilin shtetë, dhe jo rastisht një pajtë deklaratat e Edi Ramës, kohet fundit që insiston që edhe Maqedonia dhe Shqipëria të hynë kornisë me Malinezisë e Serbinë, që në vërinë dhejnë 2025-ën, më thanë të bëhen antare nëse shkojnë procesa që si që duhet tjetë. Se ne duhet kemi parasysh edhe situatat apo zhvillime që të ndodhin brenda Bashkimit Evropian. Ne 2018-ën, Maqedonia dhe Ballkani ka fat që udhëheqjen e presidencës së Këshillit Evropian do ja marrë Bullgaria. Mandej pas Bullgarisë e merr Austria, një vend i cili historikisht ka kontribuar për Ballkanin. Kur gjo, një shtë një sluqejnë. Da. Kështu që procesi integrimit Evropian do të shkoj në përmjet Sofis dhe do të kontizohet në Vjen. Sepse në periudën e dytë nga një korriku dheri më 31 djetore e merë presidencën në Vjena, mandej 2019-ën kemi zgjedhjet në Parlamentin Evropian, që dhe kemi një pauzë, sepse do të zgjidhen organet reja dhe ma thanë kuja qëtë kryetari Parlamentit Evropian, kuja qëtë kryetari Komisionit Evropian, shefi politikës jashtë me shmërat. Dhe prapë kemi një fatë që thotë nuk është rasi, kemi një fatë që në 2020-ën, vjen prapë dy shtetet e cilët që janë poashtu, kanë treguar dëshmi që janë pro integrimit Euro-Atlantik, të këtyre vendet e Ballkanit Perëndimor, vjen Gjermania dhe Kroacia, në 2020-ën, kështu që ne prandaj e themi që 2018 është historik, që të hapën njësa punë, të hapën negociatat, dhe të valoj procesi, ma dhe dheri sa bët zjedhën Parlamentit Evropian, mund të kemi dhe zjedhën tuk e ne për 2019, që të është a mundon, të shuzim atë apsiren, atë themi pauzen që të abe Bashkimit Evropian që të këtë zjedhën, dhe në 2020 ma ndhe prapë, vit me forsa të reja, me përkushtim të ri, me energjit të reja, që ma ndhe të ashtim procesin dhe shtu, për ndryshe, nuk ka kohë, se kemi upur shumë kohë dhe ne, Ballkani, përfundimisht më duhet të orientohet, sepse bota ka sfidat e tjera, sistemi ndërkombëtar, Evropa ka sfidat e tjera, dhe kemi e fatë që do kemi në qeveri ndoshta ndërmjet Merkeli dhe Shulsi, ish kryetarit të Parlamentit Evropian, që Evropa do marrë një hap të ri, dhe pa thamë që të kryon shtetë bashkuata të Evropës, që e ka propozu këto ditë të fundit Shulsi, si një përkrahës shumë i madh integrimi evropiane. Dhe të gjithë këto nuk ndodhin rastësisht dhe këto data, këto ngjarje të rëndësishme, Maqedonia, po edhe shqiptarët, po edhe të gjithë ballkanësit duhet i shfrytëzojnë. Dhe unë besoj që rikthimi amerikan në Ballkan, sidomos në Maqedoni, do e bëj të vetëm dhe përfundimisht sa gjëra do ecin ashtu siç duhet. Dhe ata të cilët nuk do të jenë pjesë e kësaj, normalisht që do të fshihen nga politika. Do të vinë elemente të reja, figura të reja, dhe të cilët do të kenë bagazhin që ta çojnë procesin për para, sepse
populli më haç, nuk pret më shumë. Disa do fshihen, disa do mshihen do vendet ftofta. E, po tani. Kryesorja dhe ketë... Kështu e ka politika. Zotë Jagim, çfarë mendoni ju në pyetjen e pozicionimit të opozitës? Vëmëro do pëmëne. Zotë Alberti është optimist se ligjet në kuvend do shkojnë si halva do votohen. Po, a mundet letja fali LSDM-s këtë situatë shumë paradoksale. Arrestimet e fundit që ishin 6 deputetë të VMRO-s, për herë të parë në pluralizmin e Maqedonisë ndodh që deputeti përfundoi prapa grilave dhe ato 6 deputetë të VMRO do pëmënes. Tani shihni, paradoksi VMRO-s VMRO do pëmënes është në disa nivele. Paradoksi i parë është se si tha Alberti, nëse ata pajtojnë ose kontributojnë nda pomognat në të ndihmojnë në pyetjen e emrit, ata e hupin filozofinë e vet. Kur VMRO-ja nuk mund dalë pi Maqedonia Liberales, se ata filozofinë Maqedonia edhe për Maqedoninë, nëse e hupin si smisla, si kuptim, ata e hupin ekzistimi e filozofisë e vetë politikës, se ata janë i temeluar në filozofinë e nacionalizmit, ultranacionalizmit, edhe radikal në desnica. Tani, prandaj, do ndryshoj, mirë po, tani vim në fjalat e Seles, edhe a i ka drejt, mirë po, tani vim në atë të lexojmë mes rendave. Mes rendave. Po, çka bëhet tani? Nëse nuk hym në atë teorinë e konspiracione, atërës kërkoj përgjigje, pse osh, ashtu si osh, momentalisht edhe rruga në cilën ne kemi marë hapat njën nga njën, nuk janë i planifikuar për para. Tani, çka du të thomë? Prandaj ju kthehem në fotografinë të madhe. Këtu duhet tjetë pace, barem një 10 vetë. Ne kemi problem të gjithë. Ne mendoni se jemi përgatitur të hyjmë në Evropë. Në ku do të shkojmë në Evropë? Me çfarë shtetin, me çfarë sistemin, me çfarë infrastrukturën? Jemi larg prej Evropës. Prej me mendin, me svest ka kosevik. Vetdijen. Me vetdijen, me nivelin vetdijen jemi shumë larg. Mirë po, im trebame, shumë shkurt. Për VMRO-s, kush do tjetë në lideri VMRO-s? Do tjetë aji cili do tjetë më kooperativ me ata cilat e diktirasin situatin në region. Ose do të shkojnë në hije për një kohë gjatë në opozicion, avav, Maqedonia Liberales, qaq, a lojën dhe e marin në dorë për një kohë gjatë LSDM-ja, BDI mendoj që do tjetë shumë gjatë, se kanë lider cili është shumë i menë shumë politiqar me pjekësi. Ti mund të folish për aliametin që ka dush, mirë po, është gjenios për do gjojat cili e ka marë si hapa. Ti në mojsh do osporavasht. Edhe tani që ka mendoj? Mikroregionalisht, Shqipërat do t'janë bashkë, nismo iznat svega, sepse Kadal-kadaler, se brishe, erasing, Kosovë, Maqedoni përëndimore, Shqipëria, tani për qeverin nuk du të bisedoj, jemi në një poleka se brishet si të moshni pričini zë në funksionire një zajedno. Që vinë si cili në targetin e vetë. Maqedonia spashava državën, Shqiptar janë bashkë, sa duhet edhe ku duhet edhe si duhet, me në komunikime edhe bashkëpunime edhe krejt. Sërbët e marin pacen se do të marin influenza në Kosovë, sever në Kosovë, do të jeni bindë. Svako ima, veliko Serbiu, veliko Albaniu, veliko Makedoniu, veliko sve. Ama jo duhet kadale që kojtë. Edhe pra to duhet mend, pjekësi, edhe reinstalizim e qipin që le ne kemi këtu. Shkojmë në një era e re. Tani mund shumë general duket që ashtu që unë e foli, ama e di se jam dosadan. Shqoni fotografia të madhe. Fotografia të madhe ju kalzon krejt që ka bëjmë. Nga fush.
Very simple. Много едноставно. Нëse dikush do të aprish gjithë të situatë, për shembull, opozita, edhe mund të bënë. Ja. Por, a ka plan B? Shemë njerë opozita e vërtetoj se nuk ka kapacitet të aprish situatë. Mos harrojmë, ne kishim burgosit 6 deputetëve të opozitës edhe përgjigje për mbajtësve, aktivistëve, votuesve ishte shumë e dobët. Më thonë, më mëro dhe përnë edhe të kalion e për një katarëse dhe asaj skak nga i, nga hikë. A do tje strategia e tyre zjedhin dhe një lider të ashtafërt me lidershipin e vjetër i cili do të tentoj ti mbrojnë këto proceset dhe balafacimit me, lidit, me ligjin cilët do vjojnë të ardhmen, po nga nga që dhe të marginalizoj partijin dhe kapacitetet e asaj partije prapë të vjenë pushtet, ose do të shkojnë me një variant që nuk besoj unë, që do tjetë absolutisht e pranueshme për partnerën ndërkombëtar, për faktorin shqiptar maqedoni që do të iniciojë reforma në Vlorë, është e pamundshme. Në këtë moment me konstellacionet e tyre statutore është e pamundshme dikush të bëjë ndryshime. Po ndryshime do të vinë me kohë, se siç 100 sa mi votues më pak e votuan VMRO DPMN për shkak të asaj mënyrës qjelljes të VMRO DPMN-s ndërmjet dy cikleve zgjedhore, për 7-8 muaj ndodhi gjitha ndryshima është radikal, nuk është ajo pak, ajo është mi 25% e trupit votues të tyne, ashtu do të ndodhe ai imcim edhe në të ardhme nëse nuk bëjnë dhe reformë serioze. Nuk besoj se do të fshihen si subjekt politik, e kanë një bazë pak ma stabile, por me vedije do të hynë me një fazë që do të nënkupton e ndetnje jashtë pushtet mbajtjes. Tash, mund edhe ajo tje strategi, unë nuk e di cilën orientim do të marim, për këto janë opcionet, dy opcionet. Ose do të bëjnë reforma thellat, në mrençme, do të jenë kooperativ për qëshjen e negociatave me Greqin, të dy variantet do të jenë kooperativ. Nuk ka mund dilemë. Kusht të zgjidhet. Atëherë do të përbin të gjitha fjalët që i thanë. Jo që do të përbin, shef do të përbin. Ne partitë e gjata në Evropë kemi Kristian Demokrate, edhe ato kanë pas filozofi tjetër, kërë janë formu, po kanë filozofi tjetër tash. Partia Laboriste në Angli ka pas tjetër filozofi, vitet e 50-ta tjetër filozofi ka tash. Kjo është realitet i rinë, ma që një, realitet i cilit ose do të përshtatet, VMRO, ose do të ekziston si parti. Unë jam shumë i bindur, pa edhe sinjalet cilët dalin prej VMRO dhe PMN-s, jo prej leadershipit i cili duhet balafaqohet me ligjin, po flasë prej antarëve të vjetër, veteranëve të saj partije, thotë se atën vetëdisu se ky është e vetmja mënyrë e tyre që të qëndrojnë skenën politike. Ato duhet të kalojnë, të reformohen një parti qendrës gjatë evropiane, me vlera evropiane, ajo me vlerat cilët ishin para kësaj, se nuk mundet ju, nuk ka nacionalizëm europian në Maqedoni, nacionalizëm i cili balafaqohet me valë emigrantësh. Maqedoni e ka realitet etnogeografik, është realitet i veçantë i Maqedonisë, që nënkupton diversitet etnik në Maqedoni. Nuk ka aty me ekstremizëm nacional ju fitoni vota, se nuk mund vinin pushtet. Ju mund të në Gjermani ose në Austri tjeni shumë radikal për emigrantët, edhe të përfitoni vota për të mbrujt Gjermanë për atyre emigrantëve. Edhe ne kemi patë atë tendencë edhe në shtetet evropiane. Po mendoj se ajo valë me Macronin, me këtë që ndodhi në Gjermani u ndërpre. Edhe nuk do të vazhdoj. Evropa i gjen çdo herë mekanizmat e vet si të ballafaqohet me atë pyetje. Po mendoj se VMRO gjithë ato cilët janë politikan më të vjetër, janë politikan më të vetëdijshëm, janë të vetëdijshëm se kjo është rruga e vetme e VMRO të punës për të tentuar të kthehet në skenën politike. Të kalojë një parti evropiane gjatë. Ajo do të ketë impuls pozitiv kështu plotësues në skenën politike në Maqedoni, do të normalizohet edhe skena politike, se kur keni ju parti jo nacionaliste, jo, do të ketë. Shifu, situata cilën e kemi tash, ka qënë e pa imaginushme para tre viteve, po që ku ndodhi. Ashtu që mendoj se kjo është drejtim cilën edhe VMRO dhe PMN nuk mund t'i hike, dhe ne që shofim skenën politike prej panvarsimit të Maqedonisë, e dim se Maqedoni, dy partit Maqedone matë mëdhaja, deri në 2016 kanë lujt në garin e nacionalizmit. Pa marësi se lesë dëmëja ka qenë e majtë këto gjatë, nacionalizmi ka qenë qështja kryesore e cilë është rëtullu në zjedhjet në Maqedoni. Ishte e repar, ku një natë palë insistonte në nacionalizm, qendra tërhiqështë e pjasa e teme dhe rezultatet i tregun. E ta subjektet politike
Pa anvarësi se asaj se neve në duke në televizit tyre si budolog, nuk janë as naive, as jashtë realitetit. Ato gjithë sedet që i bëjnë në vetëdijen, në bastë analizave, anketa, e kështë më ratë. Ashtu që jam shumë i bindun se kjo është drejtimi i vetëm, i cili në fat gjatë i ngelë vëmërot dhe përmënesë. E tash, 5-6 mujtë arshme. A do të tërhiqen për parlamentit, për komisioneve të punës, me qëllim që gjithë të reformat cilët ato nuk i duen, po zduen edhe t'i blokojnë të kalojnë ma shpejt. Është çështje strategjie, taktike, teknike, e kështu me radhë. Po, u mendoj se plani 369 do të vazhdoj me atë tempon i cili është i paraparë, mendoj se negociatat me Greqinë do të shkojnë ka përmbyllja, me antarësim NATO, me marrje datës për fillim të negociatave. Edhe e treta, mendoj se rekomandimi i kushtëzuar hiqet, sipas jush? Jo, jam shumë i bindur se rekomandimi i kushtëzuar hiqet, ne flasim për dhanje të datës për fillim të negociatave, mendoj se mund ta presim ne ka fundi i vitit 2018 që të na hapin datë për fillimin e negociatave, që atë 2019 që si tabeli ta kalojmë ne në negociate. Sa të në çështje teknike, neve nuk na duhen eurodeputet, gjithë Komisioni Evropian dhe Parlamenti Evropian mund të jenë në fazë zgjedhore, kjo është çështje birokratësh. Negociatat do të vazhdojnë, ashtu që mendoj se është e vetmja mënyrë dhe për këtë është e vetëdijshme edhe opozita në Maqedoni, edhe opozita në Maqedoni, edhe partnerët e ndërkombëtar, e kjo është falë asaj se në momentin e duhur, edhe disa sende kanë ndodhur në Maqedoni, edhe në rajon, po edhe interesi, edhe vëmendja e partnerëve tonë ndërkombëtar, këto 4-5 vitet e fundit u kthy në mënyrë madhe, edhe fatmirësisht u kthy se do elita tona politike e vërtetun se pa prezencën e partnerëve tonë ndërkombëtar ato e hupin udhën, e hupin drejtimin edhe futen në nërësi. Unë të shtoja pak që implementimi i reformave, më thonë, nuk do të shkoj edhe aqlet, do ketë tentime, sepse ne kime grupe të ndryshme të interesit, normalisht që çdo reform ka edhe çmim, dikush do bëj çmim, dikush do e prish rratin, dikush do e prish komoditetin, normalisht që këto forca nuk do rrinë, sepse kanë kapacitete, kanë, ne tashmë jemi dëshmitarë, se ma që një është e vogël dhe i dim këtu, normalisht do mundohen, sepse duke marrë parasysh që Ballkani nuk është një rajon që është aq i lehtë për të ka për dy, do të thënë që këtu funksionojnë edhe elemente të ndryshme. Mande kemi strategji të ndryshme, nuk është vetëm strategjia euro perëndimore, po është strategjia e lindore. Kështu që nuk do jetë lehtë, por shpresa është e madhe, optimizmi është i madh, ka vullnet nga dy palët, pala e mbrojtshme nga rajoni dhe nga Bashkimi Evropian dhe NATO dhe SHBA. Pa mund të pritet në një skenar, sikur në Malin e Zi që ndodhi nga... Po, unë pësëj që kësa radhe faktori ndërkombëtar, si të më shetë e Bashkuat Amerikës dhe vendet më të fuqishme të Bashkimit Evropian, besoj që janë pak më të përgatitur se sa në Malin e Zi. Tendenca mund të ketë, pretendime mund të ketë, po, dhe më thonë, këto do minimizohen, sepse, unë thash, ajtë tre këndë që tash është krijuar, tre këndë që dhe më thonë aspekti i mbrendshëm, aspekti rajonal dhe lartë në piramidë që qëndron bashkësia ndërkombëtare. Besoj që është u koordinu shumë mirë, ka fillu të koordinohet shumë mirë, dhe besoj që ky koordinim mes të tre aktorëve do të ndikojë që do minimizoj që këto tendenca të jenë minimale dhe mos ketë pasoja, sepse ka rrymat të ndryshme, ka elementet të ndryshme, që ko në mënyrat të ndryshme din të sirin diskutivitet, din të sirin disabilitet, por besoj që pasi të rajoni dhe këtu më varet pak edhe politika e Beogradit pak, sepse edhe pse ne mund të nashkallojmë, por Beogradit është një kryeqendër që janë shumë gjëra të lidhura. Bënd një plus. Sepse ne e kemi pa që tashmë ajo piramida e ndërtimit të pajtimit në Balkan, po shifet që së pari miren vesht Rama dhe Vučić, si dy kryeqendra mjaft të rëndësishme, më thamë kundrejt planit apo strategjisë euroatlantike, dhe bandej sepse Maqedonia, Kosova, Bosnia, tash Maqedonia është pak ma përpara, sepse tash kjo bërë disa, themi, elementet të cilët kanë bërë që të avancohet që e Shqipëria, por Kosova dhe Bosnia prapë se prapë mbetën e marveshjet si që do vinë pajtimin dhe mjetë Shqiptarve dhe Sërbve, dhe unë besoj që duhet të insistohet edhe më shumë që... Rrugë e vështirë, po më në fund... Duhet të insistohet më shumë që Beogradi, atë që e tha edhe i Hojti, që ma thonë që duhet Beogradi përfundimisht më mësri me dy këmpë, njërën këmpë me Evropë, njërën këmpë me Rusi, për përfundimisht edhe Zoti Vučić
Dhe më thonë duhet të japë sinjale që me të vërtit e duan Europën dhe... Pa të e duan Europën, po jo dhe NATO. Po tani, ta që NATO ka dhe shtetet dhe Europës përndimore që nuk kanë NATO, për shemë Austria. Nuk është në NATO, por nuk kanë në rësia e problem, për më rëndësia është që... A ma jo se se do në Austria. Jo, asë... Ka historiakun e... Okej, e dim në atë punë, sepse unë veta që kam sëndur dhe e di atë punë ma mirë, po problemi është që duhet mentaliteti sërb të përthan të hiqet nga jo historia, sepse si që po heqim dore dhe ne, për shemë, sepse historin ndryshojnë, fuqit, neve nuk mund tash këthejmi pra para 100 vjetë, sepse po në gjallën plak të vjetë dhe ajo nuk qonë në zhjilin, po qonë në regres, pra ndaj duhet të shqiet për para, se si në këto situata që po në gjindët Balkani, prendimor, ma thonë shifet dhe atë që tha, në ma thonë agimi që kur të hymë bashkimin Europian, atë rëllet se cili ta qyjë vetën, Serbia madhe, Shqipëria madhe, ku ta dihun, sepse në brenda bashkimit Europian, nuk kemi kufi, dhe se cili të thotë, kjo është e imja, është e imja, dhe ajo në intereson në masë shumë. Dhe që presoj që da rrjetë. Mendoj se vlen të potencohet se takimi i sot në Prishtinë, takimi tentës në Pogradec. Pogradec, po. A është edhe një mënyrë e pacifizimit Beogradit. Tash mos harrojmë ne, nuk kemi jashtë ndodhive këtu në Ballkan. Çdo disfunksionalitet komunikimi ndërmjet Maqedonisë me Kosovën, Maqedonisë me Shqipërinë, a Beogradin format e veta e ka përdorë për avantajin e vetë. Ne i dim, sërëm ne kishim përfaqësues sigurimit të Beogradit në parlament 27 prill. Mendoj se edhe këto janë metoda, edhe gjitha i skandali që ndodhi me tërheqjen e diplomatëve për ambasadë, gjitha ato në vazhdim e pacifizimit edhe të Beogradit në rajon, se realisht disa tendenca destruktive kanë fillu për Beogradit, kanë fillu në Bosën, me Dodikun, kanë fillu në Malëzi, në Kosovë, e kështu më ratë, edhe mendoj se Balkani realisht hynë një fasë pak matë paqme, pa ne kemi pa edhe përfasu lartë diplomacisë amerikanë, cilët kanë qenë prezent në gjithë rajonin, jo në vetë Maqedoninë, se cilë shtetë në rajon e ka atë pravën e vete dhe problemet e veta, po seriosisht shtetet, Fqinje, Kosova, Shqipëria, kanë hyrë do faza të reforma e cilë nuk janë të lekta, jo shumë matë randa se ato që janë banë Maqedoninë, që Shqipëria kalonë sistemin e vetingut, që nuk është sistem i lekta. Po kryesoria ka gatishmëri, ka optimizëm edhe të elitat politika që normalisht ka edhe rezistencë të ato cilët e kanë keqë përdorë gjithë këtë vakum shtetit ligjor prej viteve në nëndojta, e ne ato prava dhe të shofim këto një vjetë, dy, tre vitë dashme. Po mendoj se si region, ne jemi në kahjen e drejt, edhe mendoj se edhe Serbia do të marë kahjen. Nuk besoj se do të hyrë Serbia në NATO, nuk e presat. Nuk është që ka shprehë ndonjë aspirata të tjilë, po? Nuk ka ndonjë nevojë nëse është rrethuar me gjithë me shtetë NATO-s, po orientimi integrimit evropian në Serbi është shumë i qartë, ato kanë fillu negociata, edhe disa prej kaptinave kanë fillu edhe ti përmbyllë. Po. Mirë, ka që ishte koha për sonte? Besoj që shtjelluam shumë çështje, këto sigurisht që nuk përfundojnë me kaq, do shohim se çfarë ndodhi. Unë ju falenderoj shumë për pranin tuaj sonte këtu në argument, shpresoj se do të takohemi edhe herëve të tjera në këtë përbërje ose në formatet të tjera. Në ndërkohë të nderuar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët, deri në argumentin e radhës, natën e mirë dhe mirëmbrëmje.